Gjatë muajt maj të këti viti pritet të bëhet përurimi i katedrës albanologjisë në Universitetin DePaul në Chicago. Kjo është hera parë në historinë e universiteteve amerikane që studimet shqiptare arrin këtë nivel. Programi i studimeve albanologjike pritet të jetë gati në shtator me qeljen e vitit të ri akademik, thot drejtori i katedrës Dr. Gazmend Kaplani. Po punojmë që ta krijojmë atë platformë dhe nga momenti i krijimit të atij platforme brenda këtij viti, çdo student do mundet që të drejtohet tek ne, do mund që të shkruhet, do jetë antar, si thua, i diplomës që neve do japim, sepse ne duam që të japim një diplomë studentëve tanë, dhe do mësoj nga një anë gjuhën shqipe dhe nga anët të tjera ato që quajmë ne lënd përmbajtje, pra lënd që do jenë në Shqip dhe në Anglisht për tema dhe tematika të ndryshme të albanologjisë. Fushat e studimit, zoti Kaplani thot se do të jenë gjithë përfshirëse, prandaj pret interesim të madh edhe nga student të huaj. Do kemi të gjitha disiplinat, nga gjuhat e letërsisë, e historisë, e arkeologjisë, e filozofisë, dhe duam që të krijojmë një kurrikulum sa më bashkohor, sepse albanologjia ka mundësi të jashtëzakonshme, sidomos kur lidhet me çështje që janë në qendër të diskutimeve globale sot, qoftë për letërsinë e diasporës, qoftë për historinë dhe për geostrategjinë, qoftë për fenë. Pra, neve do mundohemi që të krijojmë një kurrikulum sa më bashkohor që mos t'i flasi vetëm studentëve shqiptar-amerikan, të cilët janë qendra dhe publiku kryesor i yni, por t'i flasi çdo studenti nga çdo lloj origjine apo nga çdo lloj baze etnike. Themelimi i katedrës u bë i mundur nga një donacion i një filantropi shqiptaro-amerikan. Emri i tij është Hidai Edi Bregu dhe un kam nderin që të jem drejtori i parë i katedrës dhe do bëj çështë e mundur që t'i shërbej dhe të nderoj dhe emrin e ti edhe vizionin. E ishte një njeri me një vizion të jashtëzakonshëm. Sa patriot, aq edhe po i lidhur me rrymat më bashkohore, aq edhe më ndje hapur, aq edhe i lidhur me bashkësitë e ndryshme në Amerikë. Pra, për mua është modeli i patriotit bashkohor. Zoti Kaplani fton komunitetin shqiptaro-amerikan të marrin shembull nga vepra e filantropit Hidai Edi Bregu, në mënyrë që projekte si kjo e katedrës të mos ndalen vetëm në Chicago. Një katedrë nuk mund të ndryshoj historinë brenda një viti ose dy viti, ose dy vjetësh. Por ajo që mund të bëhet është që të bëhet një bërtham edhe të bëhet një shembull, e pare punës e përhapjes ideve, e dyta duke i dhënë aq sa mundet, duke nxjerr në pa vetë shqiptar-amerikanët në radhë parë, duke nxjerr në pa albanologjinë e cila ka qenë pothuajse jo ekzistente në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe treta ajo që ne shpresojmë është që do mundim që të inspirojmë edhe njerëz të tjerë që të hapin programe të tjera në universitetet të tjera amerikane. Imaginoni se kur të kishim dy programe të tjera, do shta është e vështirë për ata që nuk janë në botën akademike, ta kuptojnë se sa e rëndësishme është kjo për statusin e vetë shqiptarve, por edhe për zhvillimin e studimeve albanologjike, që do të thotë të studimeve që kanë të bëjnë me kulturën, gjuhën dhe historinë tonë. I themeluar në vitin 1898, Universiteti DePaul në Chicago është universiteti më i madh katolik në Shtetet e Bashkuara. Për zërin e Amerikës, Burim Gojuli.